Gjithpunët i ka lënë dhe në ora 15 të sahanës është ulur me sy nga televizori. Ish luftetari UÇK-s në zonën e Karadakut, Halim Sejdiu nga kjo kafene në Gjilan po e përcjell nisjen e gjykimit ndaj Hashim Thaçit, ish udhëheqësit politik të ushtrisë, të cilës i shërbej 2 dekada më parë. Sejdiu është më së i bindur se ish presidenti dhe luftetarët tjerë janë të pafajshëm, ndërsa gjykimin po e sheh si të njëanshëm. Masakra e Abrijës, masakra e Reçokit, masakra e Prekozit, ka ndodhur shumë masakra këtu. Nuk gjykohen kriminalt, po gjykohen njerëz që kanë luftu për vendin. Paraqitja Hashim Thaçit pas dite, por edhe ishtë zëdhënësit të UÇK-s, Jakub Krasniqi paradite u pëlqeu edhe gjilanaseve të tjerë. Paraqitja ka qenë për një toze, dhe më thëmë atë sa kanë pas mundësi më paraqit para një gjukate fashiste. Edhe në Lipjan po besojnë se figurat kyqe të UÇK-s që u morën në Hagë janë të pafajshëm. Pol këtyre, Jakub Krasniqi dhe shukve t'i kadre veselit Hashim Thaçit e shumë luftorve, vash luftorve tjerë nësat të gëzojnë këtë tjeri. Por dokumenti akuzues nga dhomat e specializuara në Hagë, dikush po vlerëson se ka fillet në Beograd. Akt akuzat cilat janë ngritur, domethënë janë të pa baza dhe të pa qëndrushme, sepse ushtria shqiptare të Kosovës e bëri një luftë të pastër. Nga Prizreni dhe me emocione të veçanta, seancat e SHN-s i shikoi edhe dikush nga Maqedonia, që specialin po e sheh si jo legjitime. Nuk është e drejtë që e bën kjo gjykatë speciale për këtë, se për Kosovën duhet të gjykojë vetëm popullin serb. Ato kanë bërë krime në Kosovë. E një prizrenas tjetër është i bindur se edhe këtë herë drejtësia do të fitojë. Presojmë t'ju japim edhe një leksion Serbisë, po edhe bashkimit evropian, cilët bashkëpunojnë me Serbinë, se Kosova nuk më poshtet. Nuk u kam poshtë, as kur s'ka më poshtë. Qytetarët thonë se shumë shpejt presin këthimin e ish luftetarëve të UÇK-s si triumfues në Kosovë.